Baton zakonisht pyetja më normale do të ishte ju a e dini këta emra, po kësaj herë s'po të pyes. Edhe po thuash ideja, nuk do të beson. Jo, zakonisht për ata që e din komunikimin me Ramën, ai nuk e di që ndonjëherë dikush para leximit të atyre emrave. Rall ndonjëri që mund t'i ketë ditur emrat. Për Gencakën e keni ditur? Jo. As për Gencakën s'i keni ditur? Jo, për kundrazi. Dhe edhe pse edhe atëherë ajo qeveri që ishte përbën prej dy ministrave nga Kosova dhe katër zëvendës ministra, mendoj që unë kam folur në vesh pas një herë, nuk e kam thënë asë një fjalë dhe asë një sekundë influence të gjithë periudës sa zoti Rama është kryeministri i vendit. Por, nëse... Një koment për ndryshimet që? Ku gjëre, dhe më thënë, është tipike qeveri e Ramës, a e është njeriu përcaktu se ka zgjedh, është një qeveri e një njeriu, në më thanë i cili e përcakton gjuhën, diskursin, pastaj mënyrën e sjelljes dhe suksesin e ti. Dhe suksesin e ti. Dhe masën e korupcionit. Të spaku atje. Po më esëm pyte për qeveri, tash po flasim. Ajo pjesë nuk më takon pyte një atë zotin Domani. Një gjë që mund të thonë, kjo është një qeveri e shkëputu, o e që ka një shkëputje nga Partia Socialiste. Këtë do të pranoj. Dhe një tjetër pjesë e asaj që do e kësha mentoje, nuk është qeveri me meritokraci maksimali. Pra syse, njërës të Partia Socialiste kanë ose mund të ishin ndryshe, por aje që buguptoj, nga sot, nga diskursi i Ramës në atë fjalimin e ti, të regon se suksesi i si vjetëshëm në turizm i ka amnistuar një pjesë të njerëzve të cilët realisht nuk e meritojnë tjenë në qeverisin Ramë, pra që se ky suksesi i jashtëzakonshëm i Shqipërisë me turizm dhe me këtë verë, nuk do të thotë që një pjesë e tyre kanë merituar dhe tash mund të flasë, pra që se unë nuk di se... Kush janë këta ministrë që s'ka merituar? Zonja Bilali mund do t'ishte aty, Bora mund do t'ishte aty, edhe pse jo dhe ministrja e ambientit dhe turizmit nuk ka ndo një pesh diskursit, po meritat i takojnë asaj për këtë në gjarjet madhe të që Shqipëria ka përjetuar gjatë të viti, dhe realisht Raman djeti sigur, për asyse është njeri i cili për të rakton shien, diskursin, politikat dhe tjera, dhe si til, ka të drejtë të zgjedh njerëzit me të cilit punoj. Po, ajo që është evidente, edhe në këto, është bashkëpunimi i gjatë, shumë i gjatë, i Ramës me Belinda Ballukun, i cili ja dha besimin ose pa e shkarkuar nga pesha e saj e zëvendës kryeministit, ministrisë së energjisë dhe ministrisë